Gazetarët e Shqipërisë. Përse mungojnë martirët e fjalës së lirë? Nga Leonard Veizi. Ca vite më parë vendosa të vras një gazetar. Lufta brenda llojit do të arsyetojë ndokush. Mundet. Por vendimi im për të hequr qafe një njeri të medias nuk kishte të bënte me një akt të pastër terrorist. As për të provuar syrin e pushkës, duke e marrë nishan tretën në semër. Nuk isha marrë porosin nga askush, madje nuk isha unë dora e zeza atentatorit me veshje mishini, mask në fytyrë silenciator në krykun e pisjollës. Por i përfshin isha në krim sa nuk thuhet. Tek e fundit, isha urdhëruesi i një vrasje makabër. Tek e fundit, në një vrasje të paralajmëruar, edhe kur ajo ndodh brenda një vepre letrare, autori mbetet gjithmonë ekzekutor. Kjo ka ndodhur në faqet e fundit të romanit të Rënimi. Por pse nisa kështu këtë shkrim? U motivova të hedh ca fjalë ca mendime, sepse për së fundi lexova agjenset e reporterëve pa kufi, ku jepeshin të dhëna mbi numrin e gazetarëve të vrarë e të dënuar anë mban botës. Gjetë aty gjithfarë emra shtetesh ku gazetarët kishin shkuar mish për top. Ishin vrarë e masakruar, ishin prangosur e dhunuar, apo u ishte mohuar e drejta bazë, liria e fjalës. Dhe të mendosh se për vitin 2019 ishin vrarë 49 gazetarë, 57 ishin kapur peng dhe 389 ishin arrestuar. Por reporterët pa kufin thonë se tek e fundit viti 2019 kishte më pak gazetarë të vrarë në krahasim me vitet e tjera. Kjo është ngushëlluese. Po a janë për të marrë shembull këto agjanse? Sepse në këtë 10 vjeçar, numri gazetarëve të vrarë nëpër botë kapi majat në vitin 2012 me 147 të tillë, ndërsa një vit më pas, pra në 2013-ën, shifra kishte një tendencë ulje me 143. Hajde luft, hajde. Do të thënë në vit vriten më shumë gazetarë se ushtarë në frontin e vendeve të nxehta ku kërcet kallashi dhe hidhen raketa me rrezet të mesme veprimi. Thuajse dy kompani me gazetar. Kështu, reporterët pa kufi theksojnë se vendi me numrin më të lartë të gazetarëve të vrarë është Meksika, Siria, Afganistani, Pakistani dhe Somalia. Shqipërinë nuk e gjen takund. Ja një fakt që duhet marrë me optimizëm. Nuk kemi asnjë viktim në radhën e kolegëve. Tani me thënë të drejtën, në Shqipëri janë një 2-3000 gazetarë, shumica e të cilëve punojnë si anonim pas ekranit të një kompjuteri. Por kjo nuk ka pikë rëndësie. E rëndësishme është që ne kemi gazetarë edhe pse nuk ballafaqohen me frontin e ashpër të luftës dhe merren me thashëtheme apo hedhin shashka tymuese. Liria e fjalës, liria e medias, liria e shtypit janë shprehje të fort diskutueshme në Shqipërinë e pas viteve 90. E megjithatë gazetarët shqiptarë kanë qenë në ballin e luftës. Kanë përballuar edhe 96-ën në rrahjeve pas zgjedhjeve, edhe 97-ën terrorin që solli shkatrimi i firmave piramidale, edhe 98-ën e grushit të shtetit pas vrasjes së një deputeti, edhe 99-ën e luftës së Kosovës. Por përballuan dhe 15 marsin e Gërdecit në 2008-ën, apo 21 janarin e vrasjeve në bulevard në vitin 2011. Por gazetarët shqiptarë kanë pjesën e tyre në luftën kundër krimit e korrupsionit, dhe nuk janë të pakta fakte dhe denoncuara për tyre publikisht. Por asnjë gazetar shqiptar nuk i është shënuar emri me gërma të arta në panteonin e martirëve të fjalës lirë, apo qoftë në panteonin e dëshmorëve të rënë në luftë, sepse Shqipëria ka dërguar në vendet e nxehta detashment të brigadës komando, por ne nuk njihemi për fabrikimin e gazetarëve të luftës. Fundja, vend i vogël jemi. Gjithsesi, nga njëra anë duhet gëzohemi që nuk jemi viktima mes gazetarësh, por sa duhet gëzohemi? Thellësisht, sepse po ta shohësh nga ana tjetër e medaljes, është një lloj si të gëzohemi fjala vjen që gjatë luftës së dytë botërore të mos kishim asnjë luftëtar të vrarë, por luftën ta fitonim gjithsesi. Ja, kësaj i thon luftë, të vrasësh e të mos vritesh. Dhe ta fitosh një gjë pa luftë nuk është fitore, por dhuratë. Por të jeni të bindur se dhuratat e shtrenjta zakonisht nuk ti bën kush. Çdo luftë ka heronjtë e vet. Dhe kauzet e mëdha ngrihen mbi trupat e martirëve. Kështu ndodhi në Revolucionin Francez ku nën moton Liri Barazi Vllazëri u sakrifikua në gjotin dhe koka e Luigjit të 16. Shqipëria ka plot heronjë, nga ata të Pushkës dhe nga ata të Penas që u përpoqën për të ndriçuar mendjen e varfëruar nga otomanizmi. Por viteve të fundit nuk është se kemi nxjerrë ndonjë hero. Kjo ka dy mundësi: ose ne jemi të paaft, ose ne di mirë t'ja hedhim pythës e të dalim palakur. Vija e kuqe është aty, por asnjëri prej nesh nuk ka guxuar ta kalojë atë. Në Shqipëri nuk vritet njeri për punë idealesh, vetëm kur banditët heqin qafin njëri tjetrin. Ka pasur gazetarë të kërcënuar, të rrahur, të gjobitur nga gjykata, por jo të vrarë. Ndaj vetëm një gazetar martir i vrarë në kryet e detyrës, mbetet Ron Grabova, gazetari që gjallonte tek unë në një nga skutat më të errta, por që gjithsesi nuk e lija të marrte jetë. Dhe sot, sipas naivitetit tim artistik, ai gjendet i vrarë për fjalën e lirë, sepse zbuloi një korrupsion dhe nuk pranoi ta mbyllte gojën. Por kjo është vetëm një vërtet artistike, një iluzion letrash. Realiteti flet ndryshe. Reporterët pa kufi nuk e rreshtojnë Shqipërinë në listën e vendeve ku shtypi i lirë në tërsi, apo gazetarët në veçanti kanë probleme të rënda. Por as kjo nuk është shenjë mirë.